Dita e punës për artistët e teatrit të operas e baletit sot ka nisur me protest. Të mbledhur përpara hyrjes së institucionit ku japin kontributin e tyre prej vitesh, balerin, këngëtar apo instrumentist janë rikthyer kërkesës për të ndalur implementimin e kontratave individuale, që sipas tyre cënojnë sigurinë në punë. Të respektohet baza aktuale ligjore në të cilat artistët janë tashmë në punë për vite dhe vite me radhë. Dhe kontrata të respektohet dhe në fund kontrata kolektive e punës. Dhe të hiqet dorë nga tipologjia e ndryshme e kontratave të cilat janë pjesë e reformave në thonjza që Ministria pretendon për të implementuar në institucionin e operës dhe baletit, të cilet jo vetëm që nuk kanë ngjashmëri fare me modelet europiane, por është ajo që unë thash dhe që çdo jurist e kupton shumë më së miri, që cenohen parimet e sigurisë ligjore. Jashtë kameras, ata pohojnë se këto ditë janë kërcënuar në për koridore nga drejtori i teatrit të operas e baletit, Ilir Kerni, që nëse nuk do të firmosin deri të hënën kontratën e re, do të pushohen nga puna. Të bindur në kërkesën e tyre për mos ndryshim kontrate, ata kanë nënshkruar një peticion drejtuar titularit të institucionit. Këtu janë mbi 120 artist të cilët kanë firmosur dhe po vazhdojnë të firmosin e enkasht, sepse janë sensibilizuar dhe janë shumë kushien tashmë për atë çfarë i pret. Do të ketë një përshkallëzim të mëtejshëm të trupës artistike duke përdorur të gjithë mjetet dhe normat demokratike. Pra neve sot jemi në fazën e protestave dhe në rast se vazhdon agravohet situata, ne do shkojmë deri në fazën finale të grevës. Nuk tërheqemi nga ajo që është të respektojmë shtetin reformues ligjor dhe demokracinë institucionale të brendshme. Kjo është protesta e dytë pas asaj të një muaji më parë që artistët e organikës së teatrit të operas ndërmarrin në mbrojtje të interesave të tyre.